Rëfimet e të penduarit të dosjes kur mos haro me 6 vrasje të zbardhura, 12 të arrestuar dhe 4 në kërkim, Ardan Tafani ka hedhur drejtësi si vepronte Larta Xhiu, kreu i bandës që nisi si vetgjyqësi për krimet që ishin bërë në familje dhe përfundoi duke vrarë dhe miqtë e tij. Tafani midis të tjerësh ka treguar detaj se si e vra në 2 qershor Fritman Xhaferajn, i cili ishte jo thjesht shok, por kushërim me Lartin. Vendimin për ta eliminuar Haxhiu e mori kur avokati i Fritmanit, i cili ndodhi në burg për djegjen e një makine, i dha mesazhin për ta liruar ndërsa do të fliste me policinë. Një tjetër vrasje rrëfyer nga i penduari Tafani, që kur ishte fëmijë, në 97-ën i vran babain para syve, është ajo Alban Semakun, alias Elton Mermali, i njohur edhe si Kinezi, që nga grupin e Larta Xhiut ishte ushtar i bandës së Aldo Bares. Memali në 98-ën kishte marrë pjesë në vrasjen e Bledar Haxhiut, të afërmit e Larta Xhiut, të cilin pasi ekzekutuan në prit, është përfytyruar duke i derdhur dhjetra plumba mbi trupin e Bajet, dhe për ta vrarë këtë person që sapo kishte dalë nga burgu, sipas Tafanit u bë një plan mashtrimi, pasi e dinin që ai kishte varësi nga droga.